Është një ndër rasteve ralla kur një nga drejtuesit e lartë të sistemit komunist në Shqipëri boton kujtimet e tij. Ndaj dhe libri me titull Jeta ime, kujtime nga Ramiz Alia do të ngjallë padyshim debate dhe polemika për një morin ngjarjesh dhe faktesh që analizon. Zoti Alia, njerëzit presin të lexojnë kapitujt e munguar nga historia e jetës së tyre. Presin gjithashtu një reflektim dhe një frym kritike për një morin ngjarjesh. Është ky një libër i tillë apo është një apologji e sistemit, pasi ju shkruani se ka patur gabime sektare dhe oportuniste apo edhe eliminime të padrejta? Unë kam shkruar në këtë libër atë realitet që ka jetuar Shqipëria gjatë këtyre kohëve. Kohëve kur unë kam shkruar. Dhe kam shkruar ashtu siç ka ndodhur. Me të mirat dhe me të këqijat. Me dobësit dhe me suksesit. Se si me ndoj njerëzit e shpune e tyre. Unë, mendimin tim e kam shprehur qartë. Ju shkruani për Enver Hoxhën se është udhëheqësi më i shquar dhe i suksesshëm i popullit shqiptar. Shkruani gjithashtu se Enver Hoxha nuk ishte një shenjtor, pa çka se edhe shenjtorët gabojnë. Në fakt, cilat janë gabimet që i atribuoni Enver Hoxhës në këto kujtime? Mua duket se në librin tim rëndësi themelore ka të theksoj rolin pozitiv që ka luajtur Enver Hoxha. Njerëzit kur shohin vetëm në një të keqe, në një gabim dhe ka patur, edhe gabim, edhe të mes, lufta e klasëve, ka qenë një përplasje. Dhe në atë përplasje, ka patur pa dyshim, edhe njerës të cilët, kuptom, kanë shkuar kotë, po e them këshu, kotë në kuptimin, që s'kanë patur faje. Kuptom, unë nuk shkoj thellë, po shof edhe brënda në gjiri një partis, ka patur njerës të tilë, kuptom. Këto unë nuk i quaj sukseset socializme të kundrazi, i quaj gabime. Edhe në këto gabime, kanë gisht të tërë, duke filluar që me Enver Hoxha edhe të kundë, edhe të këtë gjithë ata që kanë qenë në krye të partijës punës shqiptare. Fundimi 20 vjeçar të Enver Hoxhës, ju nuk e quani regjim, ndërkohë që nuk hezitoni që atë të Berishës ta quani regjim, dhe këtu i referohem periudhës kur ju arrestua dhe më pasu Burgosët. Nuk është kuptim negativ fjala regjim, edhe e quaj regjimi socialist, por nuk ka dyshim që unë nuk e krahasoj, kupton, kujdesin që tregon të pushteti popullor, ose regjimi socialist, që ose e donë në këtë term, për popullin, për njerëzit, me kujdesin që tregon sot regjimi disa liberishës, që të mos shpoj lartë, shiko greve në sotshme. Së qanë kokën njeri, ati po njerëzit janë 200 ca veta në greve, duhet kujdes për edhe njerëz, se ato janë bi nanësh, janë bi të Shqipëris, kanë bindit e tyre, sigurisht që kanë bindit e tyre. Dhe ata nuk kanë rrugë tjetër për të luftu, kanë gjetë atë rrugë. Po pushteti, regjimi, nuk mundet të qëndroj dhe s'duhet të qëndroj indiferent në dhe i kësaj. Por e fatkesia e madhe e popullit tonë është që Berisha edhe të gjithë ajo rrethi i tij, idetë, mendimet e tij, janë krejt në kundërshtim me interesat e popullit. Një gjë, po të shikosh, asë gjë më te, për një gjë. Shikoni, kupton, që pasuri kanë ministrat sot. Në libër gjejnë pasqyrim marrëdhëniet tuaja me shumë prej drejtuesve të lartë të sistemit të asaj kohe, me Mehmet Sheun, Kadrias Biun, Nako Spirun, Koçit Zodzen, natyrisht me Enver Hoxhën, bashkëshorten e tij. Çfarë ndjeni sot kur shumë prej bashkëpunëtorëve, miqve tuaj, bashkëluftëtarëve u eliminuan nga regjimi komunist apo vuajtën përsekutimin në internime, në burgje? Ju i përmendni ato në libër? Unë i përmend në libër dhe një pjesë e tyre paqim më vjen keq, kur ndjej një keqardhje për fundin që psuan ata. Po një pjesë, si puna e Koçit Zodze, e kërkoj vetë. Bile e kërkojnë në dëm të vendit tonë, të Shqipërisë. Prandaj ndjenja është si mos rast. Nuk është totale, nuk është një për të gjithë. A ndjeni sot se duhet i kërkoni falje dikujt? E dëgjoj shpesh këtë shprehje. Ai kërkoni falje, kërkoni, për kujt i kërkoj falje? Më vjen keq pa dyshim. I kërkoj ndjes si udhëheqës pa dyshim. Edhe në libër tim e kam thënë këtë gjë. E kupton? Por ato që janë bërë, ato duhen verifikuar në praktik. Se janë gjëra të padrejta që janë bërë dhe për ato unë, padyshim,
se unë si kam bërë vetë, që të kërkoj falje. Unë nuk kam qenë në organizmat situat që gjyqësore apo të sigurimi të shtetit. Kam punuar asë njërë. Kam qenë në organet drejtuese dhe kam edhe unë pjesën e përgjegjësisë. Nuk ka dyshim. Në librin tim unë kam thënë hapur këtë gjë dhe e them hapur. Por unë mendoj nuk duhet abuzuar në këtë kërkon falje. Ja, e kërkoj falje. Pastaj që bërë. Ata njërës po rinë edhe sot e kësaj ditë s'po marrin as pensione, s'po marrin as të drejtët e tyre. Kush s'po e jep? Jo unë, s'po e jep Berisha tani. Regjimi që është në pushtet tani,